se në momentin e fundit, në momentin e sekretul maut, në momentin e vdekjes, në momentin kur do të shihesh dhe do të takohesh me melekul mautin, në momentin më kur nuk do të intereson dunjaja, në momentin më kur do të prit, kur do të presish që meleku me ta nxjerr shpirtin nga trupi. A di çka kimë thon? Ti dhe un, pa përjashtim. Ti dhe un. Kale. Rabbi rji'uni. Wallah. Tash e kuptova. Tash e kuptova vlerën e kohës. Tash e kuptova vlerën e shëndetit pse ti më ke dhon. Tash e kuptova vlerën e lëvizjes së gjymtyrëve të mia pse më ke dhon. Tash e kuptova qëndrimin e tokës stabil në shërbimin tem, pse ma ke dhonë. Tash e kuptova lindjen e diellit. Tash e kuptova natën dhe ditën. Tash i kuptova kret mirësitë të tuja. Tash. Çdo njoni do të thotë. A dini çka kimi thonë Zotit tanë? Kale rabbi rgjëuni, le alli a'mel saliha. O Allah, këthem edhe njëherë pash Zotin. Këthem edhe njëherë, o Zotin ma. Pse s'ku mujt mi ndreq letrat në Gjermania? Pse s'ku mujt mi bot 2 milione? 10 milione? Pse s'ku marit me ndërtu filan objektin? Pse s'ku marit këtë dhe atë? Jo, pash Allahun e madh. La alli a'mel saliha. O Allah, këthem edhe njëherë të bëj punë të mira. Këthem edhe njëherë të bëj punë të mira. Prandaj, harxhimi i kohës, për një fitim të përkohshëm, ulemat kanë thonë është ahmaqllëk. Harxhimi i kohës, për një fitim të përkohshëm, është ahmaqllëk. Nëse ti jetën tënde e ke programuar dhe e ke sistemuar që me punun jetën tënde 24 sahat për një shtëpi të arshme tënde dunjos, për një pasuri të arshme dunjos, për një komoditet të arshëm dunjos, kjo është ahmaqllëki më i madh. Kjo është fitim, por fitim me harxhim, fitim që një ditë kimi ja kthi shpinën çati fitimit. Për cilën kohë kemë dhënë llogari për Allahun subhanahu wa taala. Allahu nuk ta ka dhënë kohën për një fitim me harxhim. Allahu nuk ta ka dhënë kohën për një fitim me harxhim, por Allahu ta ka dhënë kohën për një fitim pa harxhim. E fitimi pa harxhim është fitimi i ahiretit. Është fitimi i ahiretit. Tash ndalu me vetveten. A jemi duke harxhuar kohën për një fitim me harxhim më shumë apo jemi duke harxhuar kohën për një fitim pa harxhim më shumë? A i cili e hargjon kohën për një fitim me hargjim, kjo i bjen sikur se me thonë 1+1=0. Po dhe nëse bosh miliarderi dunjos, edhe nëse bosh i pari i dunjos, a mund është me arrit pasurin e Karunit? Jo, besë nuk mund është me arrit. Sa Allah e ka përmen, i vetmi ka qenë Karuni, i cili ka pas pasuri shumë të madhe, që nuk kanë mujt njerëzit me e bajt atë pasurin e Karunit. Por Allahun kur anë thot fe khasef në bihi, i dham afat e i dham afat, i dham shans, para me ndoni me Karunit i ka dhonë Zoti shans, që ka thonë aj, që aj ka thonë, e ka sfidu Zotin e vet, e ka sfidu, i ka thonë, o njerëz, ka thonë, pasurin s'ma ka dhon Zoti mua. Pasurin e kum fitu vetën. Allahu përsëri i ka dhon shans. Sa Allahu njeriu nuk e ka kriju me dënue. Allahu nuk e ka kriju njeriu me ba azab. Allahu e ka kriju njeriu me shtin xhennet. Prandaj për hir xhennetit, për hir të vlerës, për hir të kimetit, Allahu njeriu edhe më zullumçar i jep shans dhe i jep afatizim. Deri sa ai ju mbush mendja sa janë është më i miri, është më i pari, është ai cili me pasurinë e ti
do të shpëton nga vdekja. Por çka thot Allahu në Kur'an? Fa khasafna bihi. E murëm ata, e fundosëm ata me gjithë pasuri. E fundosëm ata me gjithë pasuri. Allahu na i tregon këtë teori që na me morë mësim, që na me uvet disu dhe me pa. A thu val, kohën që neve Allahu na i ka dhonë, a jemi duke argju ma shumë për këtë dunja, apo jemi duke argju për ahiret ma shumë? Mos me ndonë dikosh edhe me thonë që hoxha po thot se na duhet mu largun nga kjo dunja. Na duhet me pas këtë dunja. Ama dunjan duhet me bo urë për me mrinë ahiret. Jo me bo unaz. Si këto unazat e rrugës. Silu silu në ven. Mos e ban dunjan unaz. Mu usil në ven. Por ban e rrugë autobani. Autostrat për me mrinë gjennet. Dil në autostrat. Mos vozit në rrugt lokale. Mos në lokal. Dil prej lokale, s'minjer. Dil në autoban. Edhe shkele. Për me mrinë gjennet. Që mos me i ra pëshman në momentin e fundit. Mos me thonë o Zot. Habe kam, e kam lan namazin. E kam lan filan punën. Kam pas mundësi me ban filan punën për se kam ban. Kam pas mundësi me ban filan punën për se kam ban. Se pishmanllëkja është dy. Dy lloj kanë thonë dietart. Para mendoni, edhe njëri më i mirë në momentin e vdekjes ka më thonë o Zot kthem edhe një herë. Ulemat kanë thonë dy kategori janë. Njeriu i keq nuk ka më përjetu pishmanllëk më të madh se sa pishmanllëki në momentin e fundit. Dhe njeriu i mirë, mirë po pishmanllëki njeriu të mirë ka më qenë i ëmël. Ka me qenë jamël. Ka me thonë, Allah, unë e kumë ba punë të mira, po pas kumë pas mundësi me ba, lo ma shumë punë të mira. Sikur se studenti. Një student që është ngelsh, edhe një student që është me dheqe. Studentit gelsh, shka thot, të kisha mësu, barëm të kisha kaluë. Kurse studenti me dheqe, shka thot, të kisha mësu ma shumë. Të kisha mësu ma shumë, se kumë pas mundësi me mësu ma shumë. Por kjo gale është gale e amël. Kurse gale e ngelëshit është gale e dhimshme. Prandaj edhe njeriu në momentin e vdekjes, ose do tjetë prej njerëzve të mirë, që do tjetë një gale të amël, që do t'i thotë Zotit, o Allah, unë e kumë bo punë të mira, e kumë njovë vetë vetën, të kumë njovë ti, o Zot, edhe jam mundu me të qëndru stoik në rrugën tane, dhe e kumë dhonë maksimumin. Por pas kumë pas mundësi ala me vepru, se tash ti po më përgozon. Tash ti po më përgozon me diçka që unë teorikisht e kam dëgju prej ligjeratave, por tash jam duke pa, tash jam duke përjetue. La khaufun alejhim, wa lahum yahzanun. Në atë moment që e tham në hutbën ton të djeshme, në momentin kur kam e takthi shpinën e vladi jote dhe pasuria jote, që e ke hargju jetën tane, kanë me takthi shpinën, Melekul Mauti ka me thonë, e la khaufun alejhim, mos u tut, mos ke frikë, mos ke frikë se ti ke qëndru stoik, ti ke bo sabër, ti ke duru, ti ke bo veprat mira, ti e ke njohë vetë vetën, ti ke ditë senet parsore, ti kur je gjunë me nxese ke falë namazin e sabahut, ti e ke ditë se qka duhet me vepru karshi Allahut, karshi vetë vetës, karshi familjes dhe karshi njëzme në përgjësi, ti i ke ditë detyrat e shtëpijës. Mos ke frikë, mos u tut, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Të shpëtuar janë ata që e kanë besu Allahun. E ata që e kanë besu Allahun janë ata që e njofin Zotin për gjodit. Të shpëtuar janë ata që bojnë vepra të mira. Ata janë që i din se çka duhet me bo nga mëngjesi deri mbrëmje. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Të shpëtuar janë ata që pasi që e kanë kuptu për vetë vetën, mundohet mi asgjat dorën vllaut të vet, mundohet mi asgjat dorën familjes së vet, mundohet mi asgjat dorën komshiut të vet, mundohet mi asgjat dorën xhamatit të vet.